Kur them tre fillon? 1, 2, 3. 50, 49, 48, 48, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40. E kam një sfidë për ty edhe një kosisht problem nga Poliklinika Vicena. Sfida që kam për sot, a mundesh nga numri 50 deri tek numri 0 me numrum mbrapa për 25 sekunda? Jas, më njëllë. 50, 29, 28, 27, kështu? 50, 29, 28. Vetëm një moment. Ata lëshojmë kohën edhe në rase e kalion, brenda 25 sekundav, evitan një kontrol të përgjithshme nga Poliklinika Vicena. Po mirë me jam shna, shtë s'ko në me kontrol, a vete? Ok, do të thotë nuk përdo në shërbimin. Ja, fëndir. Fëndir e shumë keknacit. Jemi pre emisionin 05, e kam një sfidë shumë të letë. Sfida që kam për sot, është amun të numrosh nga numri 50 deri tek numri 0. Po, po, besoj që e dene, nëse kaloni sfidën, pa shpërblim nuk ju lo. 50 deri në 0? Deri 0. Shpërblimi është nga Poliklinika Vicena, një kontrole përgjithshme. A mundesh, a pe pranë sfidën? Ja, unë smoj. Qysh, smon? 50, 49, 48? Po, 50. Vetën, ja, mos u guat. Talqoj kohën. Po, për duhet brenda 25 sekundave. A talqojmë kohën? E provojmë. Okej. Vetëm një moment, për kamerën koha, kur them 3, filan. 1, 2, 3. 50, 49, 48. Kuku, su moj! 48. 48. Hajde edhe njerë, vesh talqim. Kur them 3, filan. 1, 2, 3. 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 39, 32, 32, 39, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 24, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Okej, në rregull. E ke kalu sfidën për 37 sekunda. Super. Fituese një kontrole të përgjithshme nga Poliklinika Vicena. Tash do shkojmë në pikën më të afërt të Avicenës. Okej. Morë shpërblimin a trega si unë djeve në Poliklinikën Avicena. Shumë mirë, dhe besaj që në të vini shumë shikus këta, për mi bë kontrolat, është në ekstrem mirë, për analiza nuk ka asë një farë pengesa, asë nuk ka dhimbja, asë kur gjohë.